Përshëndetje të dashur nxënës. Sot në matematik do punojmë me temën numërimi me nga 1, 10, 100 i numrave 3 shifror. Shikojmë tabelën e 100 numrave. Por, çfarë vini re? Nuk është tabela e 100 numrave të parë. Fillonim nga 1-shi dhe shkonim deri te 100-a. Jemi te 100-ja e dytë. Pasi kemi përfunduar me 100-ën e parë, ne aty kemi folur për numrat 1 shifror dhe 2 shifror. Arritëm tek numrat 3 shifror. Jemi te 100-ja tjetër. Numrat 3 shifror fillojnë nga 100 dhe shkojnë deri në 999. Shikojmë 100-ën e dytë. Nga 101, pra tabela e parë na mbaronte në 100. 100-ja e dytë fillon 101 dhe numërojmë radhë 102, 103, 104, 105, po të vazhdojmë numërimin, ne do arrim deri te 200. Pra na plotësohet një 100-ce tjetër. Kjo ishte 100-ja e dytë. Shikojmë zhvendosjen e numrave. Nga e majta në të djathtë. 101, 102, 103. Numrat shtohen me nga 1. Pra kemi rend rritës me 1. 101 plus 1, 102 plus 1, 103 plus 1, 104. Vazhdojmë të gjithë numrat që kalojnë nga e majta në të djathtë shtohen me nga 1. Po nga e djathta në të majtë shikojmë 110, 109, 108. Numrat vijnë duke u zvogëluar. Zbresin me nga 1. 110 minus 1, 109 minus 1, 108. Dhe në të gjithë rreshtat, numrat nga e djathta në të majtë zbresin me nga 1. Ashtu si shtam edhe tek tabela e 100 numrave të parë. Është e njëjta gjë. Nga e majta në të djathtë shtojnë nga 1 dhe nga e djathta në të majtë zbresin nga 1 numrat. Shikojmë nga lartë poshtë. 110, 120, 130, çfarë ndodh? Kemi shtuar nga 10, pra nga lartë poshtë, shtohet nga 1/10. Pra plotësohet 10-ja e parë, kalojmë në 10-ën tjetër. 110 plus 10, 120 plus 10, 130. Deri në fund të vazhdojmë numërimin, ne do shikojmë që të gjitha nga lartë poshtë shtohen nga 10. E kundërta ndodh nga poshtë lartë. 200, 190, 180, 170, numrat fillojnë zvoglohen, por me nga 10. Pra, nga poshtë lartë, numrat zvoglohen me 10, zbresim nga 10. Disa shembuj. Shikojmë te kolona me ngjyrë të verdhë. 112, 122, 132, jemi nga lartë poshtë. Pra numrat ndryshojnë me 10. 112 plus 10, 122 plus 10, 132, 142, 152, 162. E kundër ta do ndodhë në qofë se fillojmë nga poshtë lartë. 162 minus 10. Pra numrat vinë në zbritje me 10. 152 minus 10, 122, 132, 122, 112. Kemi numëruar me nga 10 në zbritje. Shikojmë rrjeshtin e numrave këtu. 125, 126, 127, 128. Cili ishte rregulli? Nga e majta në të djathtë, numrat shtohen me nga 1, rriten me nga 1. 125 plus 1, 126 plus 1, 127 plus 1, 128. Nga e djathta në të majtë, 128, 127, numrat zbresin me nga 1. 126, 125, zbresin me nga 1. Po ashtu, dhe tek grupi këtu, 164 plus 165, 166, 167. Nga 167, për të shkuar në 164, ne kemi filluar zbresim nga 1. 167, 166, 165, 164. Ja dhe një shembull tjetër, nga 159 deri në 199, po kalojmë nga lartë poshtë, pra numri në çdo kuti rritet me nga 10. Në çdo rreshtë kalon nga 1/10, 159 plus 10, 169 plus 10, 179 plus 10, 189 plus 10, 199. Po të fillojmë nga poshtë dhe të vazhdojmë, do themi 199, 189,
179, 169, 159, kemi zbritur me nga 10. Shikojmë paraqitjen e numrave në boshtin numerik. Kemi thënë në boshtin numerik, ne paraqesim numra të ndryshme dhe kryejmë veprime në të. Nga 0 te 100, njësia këtu është plus 100. Themi plus 100 se kalojmë djathtas, numrat vijnë duke u rritur. Dhe numërojmë 0 plus 100, 100, plus 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900 dhe 1000. Pra, kemi kaluar me plus 100. Duke filluar nga e djatha në të majtë, numrat fillojnë zbresin me 100. 1000 minus 100, 900, minus 100, 800, minus 100, 700, 600, 500, 400, 300, deri në 0. Pra, numrat nga e majta në të djatë vijnë duke u rritur me 100, se kështu e kemi marrë njësin, e kemi marrë me plus 100. Të gjithë numrat që kalojnë djathtas 0-s janë më të mëdhenj, ose djathtas një numri janë më të mëdhenj se numri. Për shumë, numrat djathtas numri 300 janë më të mëdhenj se 300-a, dhe numrat majtas janë më të vegjel se 300-a. Numrat nga e djatha në të majtë vinë duke u zvogëluar me 100. Këto janë regula të renditjes së numrave. Për shembull, 100 më e vogël se 200. 100 ndodhet në të majtë të 200-s, është më e vogël. 200 është më e madhe. 100 më e vogël se 200. 200 më e vogël se 300, ose 300 më e vogël se 400. 900. Shikojmë 900, është më e madhe se të gjithë këta numrat që janë këtu, nga 0 deri te 800. 900 më e madhe se 0 deri në 800. Pra, të gjithë numrat që janë majtas 900-s janë më të vegjël se 900-a, dhe numri më i madh është 1000. Djathtas 1000-s, më falni, djathtas 900-s është më e madhe. Numërimi me nga 10. Përsëri jemi në boshtin numerik, por njësin këtu tani nuk e kemi 100, po e kemi plus 10. Plus 10, sepse numrat nga e majta në të djathtë vinë duke u rritur me 10. Kemi filluar të 100 dhe numërojmë me nga 10. 100 plus 10, 110, plus 10, 120, 130, 140, 150, kemi shkuar deri në 200. Disa ushtrime. Shkruaj numrin që është 10 më shumë se. Cili është numri 10 më shumë se 110? Jemi te numri 110. 10 më shumë se 110, kush është? Është numri tjetër. 120. 10 më shumë se 130. Jemi te 130, 10 më shumë. Pra kemi një njësi 10-sha, 10 më shumë vjen 140. 10 më shumë se 160. Pra jemi te numri 160, 10 më shumë shkojmë te 170. Ose 320, ne këtu nuk e kemi 320, kemi boshin numerik me numrat deri në 200. Por imagjinoni numrat nga 300 deri në 400. 320, 10 më shumë se 320, kush është? 320 plus 10, pra është 330. 520 plus 10, 530, është 10 më shumë se 520. Ose 670 plus 10, 680, është 10 më shumë se 670. Shkruaj numrin që është 10 më pak se 110. 10 më pak se 110, kush është? 110, ja heqim 10, pra jemi të 110, 10 më pak. Do kalojmë majtas. 110 minus 10 është 100. 10 më pak se 110 është 100. 10 më pak se 130. 130 minus 10, 120. 160 minus 10, 150. Pra 150 është 10 më pak se 160. 320. 10 më pak se 320, kush është? 320 minus 10, 310. 510, është 10 më pak se 520. Ose 660, është 10 më pak se 670. 670 minus 10, 660.
Pra këtu jemi në numërimin me nga 10. Shikojmë numërimin me nga 1. Jemi përsëri në bosh numerik me renditjen e disa numrave. Unë këtu kam filluar te 310 dhe shtoj nga 1. Pra njësin, këtu e kam plus 1. 310 plus 1, 311. 311 plus 1, 312. Pra të gjithë numrat më rriten me nga 1. Numëronin me nga 1 në rritje ose në zbritje. Të numërojmë në rritje, ne do kalojmë nga e majta në të djathtë, dhe në zbritje do kalojmë në të kundërt nga e djathta në të majtë. Fillojmë të 234. Në rritje me nga 1, si do veprojmë? 234 plus 1, do vazhdojmë vargun e numrave me plus 1. 234, 235, 236, 237, 238, me radhë të gjithë këta numra në rritur me nga 1. Pra kam bërë një varg numrash nga 234 deri në 242. Shikojmë përsëri vargun e numrave më poshtë. 115, 116. Shikojmë që numri vjen duke u rritur nga 115 në 116. Por me sa është rritur? Është rritur me 1. 116 në 117. Përsëri është rritur me 1. Pra rregulli në këtë varg numrash është rritur me nga 1. Kemi vargun e numrave në rritje me nga 1. Shikojmë vargun tjetër të numrave. 320, 319. Çfarë ka ndodhur? Nga 320 te 319, numri vjen duke u zvogëluar. Sa është zvogëluar? 320, 319, është zvogëluar me 1. 319 minus 1. 318, minus 1, 317, 317, minus 1, 316. Pra si që shikoj, vargun e kam formuar me regullin e zbritjes. Kam zbritur nga 1, nga 320, kam numëruar deri në 310 në zbritje me nga 1. Disa detyra. Plotëson numrat që mungoj në se cilin vargë. Pra ju do shkruani vargjet të ndryshëm numrash, si pas regullit që ju do të zbuloni vetë. Shikoni numrat e dhënë, 301, 302. Nga 301 në 302 numri është rritur. Me sa është rritur? Është rritur me 1. Vazhdoni vargun e numrave në rritje me 1. 385, 384. Numri vjen duke u zvogëluar nga 385 në 384, po me sa e zvogëluar? E zvogëluar me 1. Vazhdoni zvogëloni numrat me nga 1 për të plotësuar vargun. 600 deri në 650. Shikojmë që vargu është në rritje. Nga 600 kemi arritur në 650. Po me sa është rritur? Duke parë se sa numra kemi këtu dhe ku kemi arritur, shikoni me sa rritet. 600, mungojnë 2 numra, kemi arritur në 630. Mungon një numër në 650. E kuptuat? Vargu është rritur me 10. 200, 300. Ka ndryshuar rendi qindësheve nga 200 në 300. Me sa është rritur? Vargu është rritur me 100. Plotësoni vargun në rritje me 100 deri në 800. Ky ishte mësimi për sot. Faleminderit, punë të mbarë dhe miru pafshim.